Ende këtë tha. Po. Dakord. Atë zonjë me gjithë zotrin atje kur i kam njohur në shtëpinë tyre se kam pasur pasurinë thotë. Te penxhera kishin një batanie, ishin të thjesht. Ça viti ke njohur? Besoj zotrin e kam njohur që nga fillimi i 80-s zonjën në. Dhe më tani 1980 vitet 80. 83-84. 83-84 në çkushte ishit? Ka qenë çuni i lezetshëm, pak më i vogël se unë mosh, po. Po. S'ka qenë kështu domethënë. Po. Prova e para se ka edhe pushtetit që ka shumë e fort, shumë pak e kalojnë. Mos them në Shqipëri asnjë. Kur u ndat me Ilir Metën përfundimisht, ose cili ishte shkaku që u ndat? Megjithëse pas keni pas njohë kaq të vjetër. Asgjë nuk ka qenë. Ai e di fare mirë, ka ofruar edhe vende kur ka qenë kryeministër, e se kam pranuar se ishin vende të përfolura, s'kam dashur përfitim. Po. Pra, ishim me tender dhe e di shumë mirë dhe kanë ngërmuar me lup, me mikroskop edhe teleskop, teleobjektiv. Nuk kanë gjetur çdo gjë. Tani çfarë ti them kësaj zonjës unë që në edukatën time prandaj thash, unë si besimtar e kam obligim ta luftoj padrejtinë. E dyta, çfarë do më tepër zonja që këta njerëz përballë që nuk pas kanë vjedhur sa kanë vjedhur të tjerët, mund të jetë e vërtetë. Po unë s'di të ndaj kush është hajtuti më mall për këtyre. Ata duhet t'i peshojmë tani. Këta na kanë marrë jetën. Para syve. E tani po tallen. Se nuk e di shqiptarët se çka kanë bërë këta domethënë. Se dim ne çka kanë bërë këta, na tregojnë kur i vdes Halla fiton 200 milion, i vdes Baba 500 milion, do tallen këta. Do vazhdojnë ta bëjnë dhe vdekjen gallatë të gjitha. Edhe ne nuk duhet, nuk është shkak i mjaftueshëm që jetojmë pa dinjitet të vëntu, pa liri. I merr ai si presh njerëzit dhe i ngjit pushtet, i zbret ky. Ku jemi këtu ne? Si dim drejtatorë ne? Nëse diçka të janë të lodhur nga mend e kokës edhe i kanë thënë miropafshin dinjitetit, po në tjerë këtu. Dhe pyesu për dinjitetin tim, për opozitën e për Edi Ramën dhe kush e ka bërë Edi Ramën. Tani, kur i kam, më ka rënë dorë to Denis që po shef telefonin, to të dhëna mu atje, to. Ka qenë viti 2014-15. To. Dhe ata që zgjodhën me të president, u kujdesen që unë mos kisha më në dorë pak të tjera. Por po të shofësh median, të pak të që nga Fox News-i, unë incineratorit i ka përmënd para këtyre, që i përmëndën kur i desh shefi këtyre në 2021 edhe gjë 2019. Para këtyre, i kam përmëndur. I jam referuar CNA-s edhe i kam përmëndur si aferë. Edhe aferat tjera. Po këta nuk du t'i gjojnë. Po pse s'ton këta, jam apo si jam njeri i Ramës, apo i diku tjetër? Pse okay. S'ku gjojnë? Pa ta maroj bërë? Jo, maroj, po jo pa funësisht. Unë kam për balë Lëllë Sorolopi, që i shkon mbra pa këti, që deklarojnë atje, jemi edhe të çmendur, jemi edhe të dënuar dhe pa dënuar. Vllai dashur, ja ku jemi këtu, katër avokat, po. Mund të jem idioti më i madh. Unë çoj një kallëzim. Nëse atë kallëzim e merr dhe kthen në çështje dhe e sheh prokuroria që ka çështje dhe e bën çështje, vazhdo me prokurorin. Po këta nuk mund, kur zgodasin argumentin, godasin argumentusin. Rregull, rregull, dakord, nuk ka. Mua më thon këta, mua më thon këta, ti më bën përgjegjësi për çat mira të tjera që si ke bër. Unë mund të baj përgjegjësi. Jo, nuk është çështja aty. Unë përgjegjësi më të madhe e kam. Po. Jo te kjo pjesë. Po pse nuk arrita dot ose më ke dështuar se të rrim tani me gjykata me këta Sorolopët? Po, çfarë duhet të arrije? Po ky popull do të kishte marrë zfarë to, me gjithë popullin trim që me demek i shkon brapa këtij dhe ta mbyllim të punë me revolucion edhe ta ndani me shapin një herë mirë me këto. Shikoj tani po flet për te juristit.